Great drop. Prita problemi e dhe kupi do apja kënë do fëtë qurë. E, do të nëgon kupi. A të alen rrëdhë. Thank you.
Basketbolit, dikush edhe kanë ndërtuar, përgatitur nga shkolla.
Bardhyl Popa dhe Gjorgji Dilo. Jena këtu bashkë me sekretarin e Komitetit Olimpik, ish kapiteni i ekipëtar, dhe lojtari më i mirë kombëtar të Kombit Punën Gerdi Zima. Përshëndetje të gjithëve, asoj që përmendët e aprimit. Është një atmosferë shumë e bukur, në fakt aprim kisha gati 20 vite që më vija në palestrën e Pallatit të Sportit të Ballkanit. Por që me këtë atmosferë që pasi ka filluar këto ekipe sportive në shkolla, mund të them që pse jo këta i Elbasani i dikurshëm që ka pas ekipet kampion me moshat dhe jetë ekipi i të rinjve. Unë mendoj që Elbasani ose qaku Elbasanit është një qak i madh dhe normalisht është i përbërë nga disa shkolla. Ka 916.000 përfshirë në këtë projekt, një projekt gjigant i cili me sa shikojmë ka marrë për masa për te i prishmërisë tonë dhe me i rreth 90 ekipe femrash dhe 12 ekipe meshkujs besoj që janë një numër i mjaftueshëm për strukturat e ekipit ose klubit Elbasanit për përzgjedh elementë të duhur në mënyrë që edhe Elbasani t'i vi edhe një herë mendoj ajo famë po themi që ka pasur basketbollin e moshave si për femra si për meshkuj. Është vërtet kjo që sa do të aprim, në fakt po të marrim një statistikë të gjithë të fëmijët që janë këtu në për ekipet e shkollave të qarkut e Elbasanit, janë veç atyre fëmijëve që janë të regjistruar në për ekipet e shoqatave, i kemi dhënë mundësi që të kemi prurje të reja dhe regulli që Juve bashkë me federatën e voleybollit që vendosur, është që maksimumit i lojtarëve të regjistruar që mund të jenë në atë shkollë që ka ekip janë maksimumi 2, kështu që për të dhënë mundësi që të ketë kurë sa më shumëta në sportin basketbollit, voleybollit, që ashtu pastaj të bashkojnë ekipeve zinxhirit të Elbasanit dhe pastaj pse jo në ekipin kombëtar ku ti ke ai shumë nevojë për lojtar nga Shqipëria. Sigurisht. Ne sapo pamë 2 pikë të shënuara nga shkolla Bardhyl Popa. Me sa pash nga teknika e gjujtjes, pash lojtari gjithi shumë mirë, gjujtje lirë, pra shok që edhe është punuar me moshat në shkolla. Pash për të përmendur në këtë projekt, përveç lojtarëve të basketbollit Gerdi, janë përgatit edhe arbitrat, dy nga cilët ne po i shohim sot në ndeshje. Dhe kjo i shërben pa dyshim të legjimit të arbitrave për të pasë sa më tepër për prurje, ashtu si që kemi nevoj ne trajnerët e ekipit kombëtar për të pasë prurje sa më të mëdha, mendoj që edhe për kolegjumin e arbitrave, kjo është një ndimes shumë e madhe. Pra ky projekt është projekt gjithë përfshirës, është projekt gjithë përfshirës sepse kemi lojtar të rritë të cilët mund t'i bashkangjitin ekipeve të moshave se edhe ekipit kombëtar, kemi trajnerë të cilët janë kualifikuar nga strukturat përkatësit Federatës Shqiptare Basketbolit, kemi dhe arbitrat e cilët janë trajnuar po nga strukturat përkatësit të Federatës Shqiptare Basketbolit. Ajsa, pak para se të fillon të dhe takimi, i të në biset me koordinatorin e ekipeve sportive për arbitrimin, zotin Ervin Koti, i cili thaj që në këto arbitra që ne kemi trajnuar në këto momente me ekipe sportive, 2-3 goca janë që po aktivizohen në kampionatin shqiptar të basketbollit, një prurje e re për të të pjesa e femrave që përveç barazisë gjinore që ne kemi bërë të ekipe sportive, po po ashtu dhe të pjesa i gjyqtarëve, edhe mund të them që mund të le pa përmendur faktin edhe takimit që ne patëm në menim e Federatën Europiane të Basketbollit, ku edhe Federata Basketbollit Shqiptare ishte prezent së bashku në Komitetin Olimpik dhe ku diskutua shumë gjatë dhe gjërë për, që përveç trajnimeve të trajnerve dhe edhe disa baza materiale për ekipet sportive që do Federata Europiane të Basketbollit ka vendosur që të kontribuoj, po po ashtu kërkuam edhe për pjesën e trajnimit të gjyqtarëve. Kështu që kjo është ashtu siç e përmendëm ti, gjithë përfshirje dhe kjo e bën akoma më interesante sepse Elbasanit mund të them që ka pasur kohë, nuk ka pasur këtë vështirësi në këtë pallat sporti, kështu që kjo është gjë më e mirë që këto fëmijë t'i afrojnë sa më shumë të pjesa e aktiviteteve sportive. Gjithashtu, me statistikat që kemi dhe me kërkesat që kemi, në këto momente janë të gjitha bashkitë po themi, po kërkojnë që të shtojnë ekipe, kështu që besoj që edhe vitin tjetër
me nisjen me përfundimin e këtij aktiviteti këtij viti, vitin tjetër besoj që do të jemi rreth 20-30% më shumë fëmijë që do të merren me sportin e voleybollit dhe basketbollit. Përfshirja në këtë projekt e fëmijëve është një plus i madh sepse këto fëmijë largohen nga rrugët, largohen nga pajisjet elektronike, largohen nga televizioni. Dhe sigurisht që përfshirja në aktivitetet fizike është vetëm mirë për këto fëmijë. Pse jo, duke menuar që këto për 5-6 vjet mund të jenë edhe ardhmja e Shqipërisë në basketbol, meshkuj dhe femra. Është vërtet ajo, sepse masivizimi do të sjellë edhe cilësinë, kështu që do të kemi thashë se të mundem, do të kemi sportistë që do të kontribuojnë për klubin e Elbasanit, po po ashtu për çdo klub në territorin e Shqipërisë. Dhe kështu që është gjë e mirë sepse thash është gjithë përfshirja dhe kemi po të shikojmë domethënë shtatlartësinë e këtyre fëmijëve të nëndëçarës. Është mjaftë mirë dhe kështu që është pozitive për sa i përket tu pa me një gjyde nga numri 10 i shkollës Bardhyl Popa, ala Steph Curry. Dhe gjithë shokët ngritën tregishtat lart. Dhe kjo është ëndra këtyre fëmijëve të përngjajsojnë lojtarët më të NBA apo të Euroligës. Dhe pse jo një ditë mund të shohim këto nivele këto fëmijë. Është një faull antisportiv. Po ashtu dhe një fair play nga të dy lojtarët. Janë dhe të emocionuar, sigurisht, ose era parë si lynë nosha paç. Dije unë jam emocionuar se as nuk kanë lidhë me ekipin kontare, me ekipet të Shqipëri nuk e një pas ka shumë duke zlikë. Teknikisht duke që gjyden e ekzekuton shumë mirë. Sot për herë të parë bëjmë edhe komentatorin, jemi si gjithmonë me kënd pjesë e fushës. Si lojtar apo si trajner, tashmë na pas ka bukurinë vetë dhe komentimi, emocion. Në tentativën e dytë për që nuk është, realizoj, një tre pikës. Shohim edhe numri 5 i shkollës Jorgji Dilo, duke që ka pak teknik edhe në pjesën e tribimit, apo po ashtu edhe në pjesën e depërtimeve dhe pasimeve. Po da shikojmë dhe aksionin e fundit, pasi high low, jo shumë e bashkjet për nga vizator të qëndra, po e ja rriti. Edhe një interceptim nga numri 10, shkone sëmë të shpejt, në gjyje, okej. Departim mjaft i mirë i numrit 11. Është departimi i tretë. Është atë tërcin që ka dhe me teknikën. Besojmë që dhe shpesojmë që tjetë një nga talentet dhe ardhme të klubit basketbol dhe Elbasan. Dhe me sa shopë është edhe Salax, Gjumet Majten. Përgjësisht lejtarët e majtë janë të mirë në gjitha sportet. Shpa është që të dy trajnerët e të dy shkolla dhe vinë nga basketbolli. Dhe kështu që kjo është ajo gjë më rëndësishme që ne kemi bënë edhe kusht
kusht patjetër këtë pjesën e mësuesve të edukimit fizik që thënë profesionalisht nga pjesa e basketbollit. Ajo që po bere Gerdi është në pak muaj këty në fëmijë janë mësu element teknik pasim tribim gjujtje, kuptohet ka nevojë për përmirësim pa dyshim. Dhe do kone vetë gjdo gjë, por me çfarë shoh, një pjesë elementëve teknik janë në bazat e shëndosha. Dhe shpresoj shumë që këta trajnerë të vazhdojnë me këtë punë që bëjnë me fëmijët. Po janë ekipe që janë të sapo formuara dhe nuk është se këto shumica e këtyre, më shumë se 80% e këtyre lojtarëve nuk kanë qenë pjesë e basketbollit. Takon në rivendin fundore shkollës Bardit Popa. Po e kërkoj një gjujtje trafik, numri 10 është i lirë, por nuk po e shikojnë. Okej. Në të një të përkim në baseline, por që nuk ja del. Numri 10, një... Numri 10. Post to post. Rezultati 6-5 për shkollën një është i dilo. Tifozëria e zjarrit të shkollës Jorgji Dilo. Do deshën shumë që këtë tifozëri ka shqizhë në sëtë palatin e sportit, ku lujnë ekipet e mëdhaja. Por shpesoj shumë që këto... Të rikthehemi dhe traditës në basketbollit. Këto të ishë një gjithë e pa menduar mirë, e exageruar, më në them. Por që i falim të thaj moshe. Sekonda, shohim si do administroj shkolla Jorgji Dilo. Një gjyde për tre pik. Okej. Sekonda të fundit. Sekonda, shohim. Okej, një gjyde topi. Ate sekonda, luft atë të topin. Okej. 2 sekonda loj. Topi takon shkollës Bardyl Popa. Një sekonda duhet vetëm pjesë ta gjyë topin. Mbon pjesa e parë. Në konferit vazhdojnë të porazin kuadrat e shkollave të tyre. Lojtarve dhe realisht më bëri përshtytje, cilësia uniforme pa dyshim, një me bas pambuku një uniforme let, të cilën realisht e kanë zili ndoshën sot edhe ekipit e triturve.
Koksh në këtë projekt ka në këtë projekt gjigant ka mbuluar ose ka mënuar për çdo gjë. Tash i takon vetëm mësuesve dhe lojtarëve që shërbiten. Se jo, shkojnë në nivelet më të larta. Tash sapo pam një kosh të shënuar nga shkolla Bardyl Popa. Është vërtet që falë edhe bashkëpunimit që kemi dhe me partnerët tanë dhe ato basketbolit dhe volejbolit që janë treguar gatshme për të bashkëpunuar në këtë projekt që është mirë për të gjithë, po ashtu veçanërisht për dy federatat si basketbolit dhe volejbolit, të cilat përveç kamenadeve dhe prurë që kanë në për ekipet të zinxhir do të kenë edhe prurë nga ekipet sportive në shkolla, edhe kështu që kjo do të jetë kjo do të ndihmojë edhe në masivizimin e këtyre edhe për të ardhur në dy federatat për kafshë që krijojnë sa më shumë ekipe, që sa më shumë lojtarë cilësor. Ideja e masivizimit sportit Gerti bën atë që ne nuk e kemi pas luksin më përpara të zgjedhim. Ne në ekipe kemi pranuar ato lojtarë që janë para çift ekipe. Po ti dy pikë rradha ti, dy pikë rradha në vetëp, servisi poshtë qendrës pavarësisht se lojtar që sapo ka filluar të merret në basketbollin, por lëvizje dy lëvizje shumë bukura. Kovim një avantaj të 3 pikëve. Ja një gjithë për 3 pikë, në një 10. Një balë në sullë, Kovim diskutushëm. Për sëri nëmri 8, shumë do parakat e. Shofë që ekipi i shkollës Bardyl Popa ka një qarkullim të topit më të mirë, një bashkë vetëm në vetarës. Ndërsa... Tek shkolla Jorgji Dile shofë më tepër iniciativa individuale, sidomos të numrit 10. Frankli Shadini. Shkolla Jorgji Dile në fakt edhe lojtarë të Stonit janë gati për të futur në fush, ai shumë e vërtetojnë fitore. Një faull është shkaktuar nga numri 8, topi i takon shkollës Bardyl Popa. Sigur më shpejt tash 3-1. Enzi Pini lojtari, ishte 3-2 shokët e tij për të pasuar, po mendoj që duhet shkonde deri në fund dhe Lundi Topi, një mbrojtje e mirë nga ekipi kundërshtar. Nuk arritëm, ja dhe një blok aty nga nëmër 8 për sërinjë, po
shkon drejt letajt për pjetë ndeshës dhe në këto momente. Rezultati 1-8, në pasim shumë I sartë. Kemi dhe një mos praveshë aty me gjithtarët, me disa nga sportistë, në shkollës Jorgji Dino. Unë mendoj që mos marrëveshjet e lojtarëve me arbitrat është edhe për shkak se ndonjëherë lojtarët nuk I dinë shumë mirë rregullat, nuk I dinë limitet e faullit, nuk I dinë limitet kur shkaktohet personal. Dhe normalisht reagimet cilat janë gabuar, një pasim I nxituar, cili jep drejtën ekipit të shkollës Jorgji Dino për të sulmuar. Numri 10 duket që është protagonisti sepse duhet ndiqen dhe nga grupi I juaj si nga Federata Basketbollit dhe se jo në momentet pastaj kur bëhet edhe kontarja e qarkut e Elbasanit disa nga ato sportistë mund tjene edhe nga kjo ndeshje duket që trajneri ekipi I shkollës Jorgji Dino kanë gjerë gjithë ekipi në nxemje duket që do të kemi dhe ndrime Në këtë projekt, pa dyshim, nuk është qëllim vetë-vete rezultati. Ajo që farë është qëllimi projekt në vetë-vete është zbulimi I talentëve dhe gjithë përfshirja e lojtarëve që janë të angazhuar në këto ekipe duhet jetë e domosdoshme. Ja dhe ndrimi par I shkollës Bardhyl Popa. Okej. Doja ka nisër, nuk mund të bëhet ndrimi. Numri 10, shpika e tij e 7, ishte po pa I lojtarë që shënoj dhe nga jashtë zone, po ashtu dhe brënda zone me topin tabel, luftuan shumë mirë, sepse kapën 2 topa në tabel. Ja dhe një vje dhe po nga numri 10. Po të regohet pak I nxituar në ato veprime, sepse kishe shokën e vetë të para. Pas për sulmin e shpet. I qartullimi, një gjyët e shumë në bukur. Gjyët e gjyët për të titë në në vjetë. Duke që e pas ka anë në ti më të fort gjyët e nga distanca, se drejta shi ka 4 gjyët e 2 kosha, që shë në tëmë që përë edhe për ekipin kontar, mund të jetë një statistikë. Ekipi I shkollës Jorgji Dino po bonon sulmin, nuk e kupton që koha është 4-2 për 3 pik në këto loj mosha që në frim është të reguës një afti mirë. 50% nga 3 pik dhe kështë zibit e ti në ekipet të ekipin kontar. Numër 10 duket është pak shtatë shkurtër, po nga lëbizit e tia, dalohë që është një mirë sinkronizuar dhe I koordinuar në lëbizit e tia. Dytë, 14 me 13 për shkollën Bardhyl Popa. Dhe shkolla Bardhyl Popa dalohen dy lojtarët, Ervis Gjelo me numër 11 dhe Luis Rama me numër 5. Duket që dhe Leonel Dervishi është I mirë nduar në fush. Këtë tre lojtarë ka përshyme që janë baza e kësaj shkolle. Dhe cilët më të shikuar që nukër dhe cilat pikët për këtë ekipë. Vërtet, kemi parë 2-3 depërtime të jam tia në këto të rinjetarë që sa përpërmante. Pizze dhe pikve e rinjetarë në këto depërtime dhe përveç nëmër 10 që ka shënuar
dalohet detaj me numër 10, Frenkli Sandimi, Sandini Bal. Ka dhe disa nxitime nga i lojtar, po më duket pak që është i nërprekosur, por që kjo është një loj që a i duhet të shioj, dhe duhet vjetë kënër, sepse është nga 12 sportistët që përbajson shkollën e vetë, që duhet të jetë 10 kënër dhe duhet të shioj sa më shumë të. Më duke që një qëtë, ja dhe trajnjeri sa boj ka me ka ndruar, me parë nërmërzismën e ti ndoj dhe disa nxitime në dëpërtime, apo dhe gjuhet e nga trajnjeri ka ullë në stojtë. Njën nga mesajët ku kemi bërë trajnimin me trajnerit e shkollave, Gerti ka qenë që nuk duhet jemi të fokusuar nga rezultati, por nga përvecimi elementve teknik nga të lojtarë, dhe nuk duhet shkojmë me idejnë e përndezit që vetëm gjesht të fitojmë, por të përfitojmë sa më te për lojtarë. Dhe këtë lojtarë duhet kënë element teknik mësuar në mërë më të mjetë mëshme, dhe përveç elementit teknik edhe pas veprimit dhe gjerit jetin grup, sepse basketbolli është lojë sportive në grup, e cila pa dyshim tregohet që tu kemi një faull ndrejt numrit 11. Shkolla Bardhit Papo vazhdon me lojtarin 8 dhe me lojtarin 11 në lojë, dy lojtarë mjaft mirë që kombinojnë njëri tjetrin. Ka një debatim të mirë, në gjatësi që kanë debatim shumë mirë. Regu.
nga lojtare të shkollës Jorgji Dilo. Është dhe një faul me qëllim. Shohim dhe gati 4 ndrime nga i paklajshëm trajneri, 4 ndrime nga shkolla Jorgji Dilo. Atëherë me rregulluarin e basketbollit, një faul i qëllimshëm i kushton ekipit 2 gjyte të tjera për të bërë një faul. Përgatitjeve për kampionatin e qarkut që do fillohen ose do fillohen me më thënë nga muaj i mars. Nëse që si të zhvillohen ndeshjet është që në fillim do kemi ndeshje brenda qarkut me shkollave nëndjeqare dhe shkollave të mesme. Pastaj në i miri i qarkut zgjedh ekipin kombëtarët i qarkut dhe ky qark përfaqësohet nga ekipi kombëtar i qarkut. Këto fëmijë që të përzgjidhen në shkolla do jenë lojtarët më të mirë të gjithë ekipeve të qarkut. Trajneri në bashkëveprim, në bashkërendim me Federatën Shqiptare të Basketbollit dhe trajnerin e Federatës Shqiptare të Basketbollit Bruno Hoxhi, i cili është për scouting, për zbulimin e talentëve, do zgjidhen lojtarët më të mirë të qarkut, i cili do përfaqësoj qarkun në 12 qarqet e Shqipërisë. Pastaj, këto qarqe do mbidhen dhe do bëjnë ndeshje në grup, ku do djerim 4 ekipet më të mira të Shqipërisë për të përfunduar në fazën e Final Four-it, e cila të zhvillohet në muajin maj, ku mendoj që do jenë të grumbulluar gjitha shkollat, gjithë qarqet në arenën e Petit Borova, ku të zhvillohen besoj edhe finalet e qarkut. Këto do të ketë një gjithë përfshirje, në fakt, si që përmënde patë në sigur të gjitha këto ndeshje apo këto kampionate në bashkit do shtrien geografikisht që të kemi një gjithë përfshirje në gjithë shkollat që të bojnë të ndeshje, po po ashtu dhe për zgjedhjet do tjetë elementi kryesor i Federatës Basketbollit, sepse nga gjithë këtë projekt në duham që të kemi disa talente të basketbollit dhe të volejbollit, të cilët përveç shkollës tyre që përfaqësojmë, po do të përzgjidhen dhe kontarja e qarkut, e cila pastaj do të ketë dhe do të kemi dhe kampionatin me 12 qarqe, të cilat do shtrihen në tre rajone të Shqipërisë. Ku nga ato 12 ndeshje kontarë do nxjerrim edhe Final Four-in për shkollat nëndjeqare, do bëhet ajo të themi kampionati i 4-6 mave, ku do t'jem për shkollat nëndjeqare, basketbol, volejbol, po ashtu dhe basketbol, volejbol për shkollat për gjimnazet, për meshkut dhe për femrat. Një iniciativë nga Foxy është për të përmend fakultetin e vetë presidentit, Zotit Kudelulli, hapja ekipeve të moshave U10 është një projekt pilot që do filloj në qytetit Tiranës, duke qenë se edhe dendësia populatës është më e madhe në Tiranë. Është menduar që në këto projekt e jende përfshirë trajner specifik të basketbolit, të cilët janë ish lojtarët ekipë kombëtare, trajner të ekipet të kombëtare të moshave, apo edhe trajner të cilët janë kualifikuar apo certifikuar nga vetë FIBA Europe. Vërtet, ajo që sa po the, ne kemi një parë
pasur parasysh sepse edhe nga kërkesa që kanë edhe shkollat vet për të krijuar këto ekipe dhe ndryshe nga ekipet sportive nga klasa 6 dhe klasa 9 apo dhe ekipet në gjimnaz, këto ekipe të U8-U9-U10 do të ketë 20 vite permanente në 5 ditë 6 ditë e javës, kështu që do të jetë më specifike, normalisht është projekt pilot, të gjithë këto ekipe do të kenë të njëjtat gjëra materiale po ashtu siç janë edhe ekipet e tjera që nga uniforma, patletet, çorape, çantat, po ashtu dhe topat. Ky ishte edhe takimi që ne zhvilluam edhe në mënyrë me FIFA me zyrtarët e FIFA Europe për të sjellë edhe trajnerët që do të jenë trajnuesit e këtyre trajnerëve të nga deri në moshën 18 që do i vinë dimë jo vetëm ekipeve sportive, por edhe Federatës Shqiptare të Basketbollit, ku do të kemë përveç trajnimeve që ju si grup nga Federata keni zhvilluar për këto trajnerë, ku do të kemë edhe një specialist nga arena ndërkombëtare që do të vinë të japë një certifikim akoma më të mirë për këto trajnerë. Rezultati pas periudhës së tretë është 18-15 për shkollën Bardhyl Popa. Allohet edhe lodhjet e numri 11, ka 3 pjesë që është fush dhe ka qenë një karkesë shumë e madhe, barra e lodhjes ka dhënë rënë te këto 2 lojtarë, te 3 lojtarë të kësaj shkolle. Dhe kështu që kërkohet trajnerja që po i flet, do të jetë do të tregohet më i fokusuar dhe më altruist në depërtimet që po bëjnë, se ka sulme që janë 3-1, 3-2 dhe do të jetë pasimi dhe dhe i përmëndimin kosht dhe tjetë sa më i mirë, pa dhe mërtime dhe shkuarit në kosht edhe me umbje topi. Apo ashtu si shtemi në gjune pas e polli, që në sumet e shpeta 3-1, 3-2, momenti që umbje të koshi apo topi, pra njërit në dronë, që që por duke qënë se jemi në kuadrin e ngritjeve këtyre ekipeve, normalisht do kemi dhe gabimet tila, por që normalisht kur di kampionati kanë përgatitje të kampionatit zyrtar që do të zhvillohet duke filluar nga muaji mars. Do të thotë që edhe ekipet do të jenë edhe më të përgatitur, po ashtu edhe lojtarët. Kemi një luftë mes dy numrave me 10, pavarësisht gjatësisë. Një luftë me të dy lojtarët, bravo, një vjetër me 10. Një vjetër që futur pjesën e fundit. Po. Ajo që përmena përpara duket që është lojtar i sinkronizuar. Ja, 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 të putën në 5 pikë shkolla Bardhyl Popa. 7 minuta e gjysë lojë. Dhe të këti për një sunë të shpetë, për sërif, në me 11, duke që me ka gjuar fjallët tonë, po ashtu dhe trajnerja ka bërë pavarësisht gabimit të këtij lojtari, po sulmi ishte i mirë menduar, sepse e pa që ishte 1-2 në sulm të shpejtë dhe kreu topin të lojtarit tjetër, patëm një sulm aty ku duhet arrinte që kërkoi dhe trajneri në 3-2, por një gabim në hapa. Ka një vjerë e topit, bravo. Pasim gabim. Pak nësi nga arbitrimi, po është i thasha më përpara, pa dyshim kjo vjen si pasoj e mos njohës regulores mirë nga lojtarët, është pjesë e procesit. Kemi dy gjyqe të lira për numër 11. Rezultati është 25-10. Në 8 gjuajti që kanë realizuar gjyqet e dia kanë qenë gjithmonë 2-1, 50%.
kjo edhe nga dhe nga lodhja e këtyre dy lojtarëve, por po ashtu edhe nga emocionet, sepse mund të jetë ndeshja e parë e tyre që luajnë me kaq shumë tifoz lig. Kaq shumë tifozë që përkrahin shkollat e tyre. Që krijojnë një atmosferë më të mirë këtu në pallatin e sportit të Elbasanit. Po e konfiguron. Tentojnë të pasojnë të rapë, i cili shkaktën edhe një personal. Edhe nga nëzitimi, edhe lodhja. Po përsi se nëmi 8 në një mdjetë kam barën kërësore, të kërëjnë dytë resurë me të gabuara, po... Shiko, Gerdit, jemi të qartë në kanë që të fmi, ndosha që apar që lujnë po, në palat sportit, lujnë në një atmosferti, lujnë grupë, dhe pa dyshim gabimet janë pjesë e kësaj loje. Janë në mbrojtë e mirë, sërë në shpetë. Kërëvimi topit. Në gjithimet letarve. Lodhja për të vetën, e? Një adhë një gabim tjetër po nga ekipi shkollës Bardin Popa. Duke që me kam fituar lojën pa në vyllër, parësis distancës e pikëve për 6 pikës, por... ka këtë po që ke lojë më ndryshojë. Basketbol 3 minute janë shumë, 6 pikë nuk janë asgjë, kemi një blok shumë bullë nga numër 8. Faqin talentin e tyre si në sumë si në mbrojtje. Janë gjojtë të nëzituar. Kale në sumë e shpenë në nëmbe 10. Në cili të rëgjën nga kosh në kosh. Në sënë në gjyri në nëmbe 5. Në kregë në skoshën. Kemi një kapin topin e tabeli në sujmit. Gjojtë të nëzituar, a mund të temë. Topi takon në ekipit të shkollës Bardhin Popa. Që duhet duajnë me sulme të zgjatura, pa dyshim për të administruar kohën. Po për të dhënë mundësi që të duajnë rezultatet që kanë. Po një pasim shumë gjithë në vjetë, në kombinim në shumë një vjetë në mështetë. Duke si kur tjene dhe vlezër, kuptonë shumë mirë në lojnë e tyre sulmuse. Në ndesh që janë e kontribuzit më të ndajtë të ti rezultatit të shkollës Bardhin Popa. Edhe trajneri kësaj shkolle i ka përshtatur mjaftë mirë të dy në pozicionet të kacë dhe ka kuptuar mjaftë mirë që depërtimin ato e kanë në armën kërësore dhe dhe të shikosh shumë nga si që kemë mëndë janë të gjitha depërtime, ndedhe dy letarës dhe pasimë. Duke që i nga marë frenat e lojës në dorës të dy letarë, të shkollën e tyre. Kemi dy ndrime për ekipin shkollës Bardhin Popa. Këtë dy letarë të rritë, i dhe dhëmë dhe frim të ekipit. Kulmi është për shkollën Njorgji Dilo. Kemi një faul, hapa të shkaktuar nga numri 5 i kësaj shkolle. Tashi Sulmi është për shkollën Bardhin Popa. Topin e ka numri 11 i cili fiton një faul. Teknikisht të dy numrat që kemi përmendur gjatë gjithë takimit, të dy numrat 8 edhe numri 11 janë duke zhvilluar një lojë mjaft mirë, dhe janë teknikisht
teknikisht mjaft mirë, duket sigurt përzgjedhja e këtyre trajnerëve të këtyre të kësaj shkolle. Ka qenë mjaft cilësore. Dhe i ka përshtatur mjaft mirë me lojtarët e tjerë, ja do të shumë shpejt. Përsëri pasimi nga numri 11. Bravo. Një shumë shpejt për të pasur zili nga ekipit e triturve. Pasimi gjatë dhe përfundim me kosh. Ku kemi një depërtim nga numri 5, i cili shkatën hapa. Shkatën hapa. Shkatën të këtaj shkolla. Kuptohet që janë edhe të mërzitur lojtarët të shkollës. Një gabim nga numri 11 i shkollës Bardhi Popa. Dëron topin ekipit të mështarë. Ja dhe një pasi gjatë i gabuar në shkolla Gjorgji Dilo. Numri 5 duke që është shumë i mërzitur. Ka qenë një nga lojtarët më spikatur të skuadrës, bashkë me numrin 10. Të shkollën Gjorgji Dilo. Por që... Ka ngjitur 8 sekonda lojë. Duke që këtë ndeshje e fiton shkolla Bardhin Popa për 8 sekonda, do kemi gjithë nga 3 piksin nga 9 metra dhe... që përmënda janë për herën parë që marrin pjesë në këto lloj ndeshjes me tifoza nga të dyja krahët, gjë që na emocionuan dhe ne këtu. Por që ky është startimi i këtyre ndeshjeve miqësore deri në startimin e kampionatit zyrtar që do të zhvillohet në muajin mars. Unë po mendoj kur bëhet për ndeshje miqësore një tifoz lek i tillë, imagjino çfarë do bëhet në ndeshje zyrtare apo në play-off çoft. Mund të themi që ne në ditët të vazhdim janë dhe ndeshjet e ekipeve të shkollave të tjera në qytetet e tjera që do transmetohen të gjitha live, ashtu siç kemi bërë me qarkun e Elbasanit. Dhe pse jo t'i afrohemi të gjithë këtyre fëmijëve, familje që të merren sa më shumë sport, kjo do të ndihmoj jo vetëm jetën sociale të tyre, por do të rrisë edhe kapacitetet për federatat, për kace si basketbollit dhe voleybollit. Kështu që ta mbetet që tjetër ishte kënaqësi e prim këtë takimi i parë në koment. Mesazhi i fundit për gjithë ato prim, nona, gjyshe, komshi që duan të shohin fëmijët e tyre, downloadoni aplikacionin Sportal. Aty mund të shihni live. Ndjekur gjithë fëmijët e ekipeve të shkollës. Gjerdi ishte kënaqësi, faleminderit. Faleminderit. Ai është